Zotri Zogaj, urime për librin e ri dhe faleminderit që jeni me dëgjuesit e Radio Kosovës. Faleminderit, erdha me knatësi, për arsye se ndjej një përgjegjësi kolegiale ndaj mjeteve të informimit, për arsye se qenja ime kryesisht ka qenë gazetaria, jurnalizmi. Jurnalizmi presupozon jetën deri në një masë e jo shkencën. Unë i kom taku asaj sfere. E kom pa jetën pikpamje poetike, jo mundu që ta shenoj kohën time përmes fjalëve. Dhe ton jetën e konsideroj veten gazetar, jurnalist. Edhe në krimtari, edhe në jetë të përgjithshme. Pse pritet ka gjatë t'i botoni këto poezi? Një gjysmë shekulli. Në të vërtetë, poezia parë Vashat në Valle, është shkruar e botuar në vitin 1973, në redaktimin e babës së kulturës e re, letrare, artistike të Kosovës, se ajo është Esad Mekuli. Në redaktimin e tij kam 2 poezi të vitit 1972, 72-73. Vjershat si zbotoheshin në për revista, unë i rujsha ose revisten, ose i ndasha nga to, dhe i rujsha me një pakujdesi ekstreme, dhe nuk mendojsha t'i botoj. Kush të bindi t'i botoni? Librin, siç po e shehni, si libër, shkrimet janë të mijat, ndërsa libri është rezultat i familjes sime. I familjes. Një ditë kanë vendosur familja, djemt, 2 djemt dhe shoqja, më kanë urdhëru, shumë mirë kanë bërë. Babi i dojem vjershat me një qese najloni dhe ti veç kur ta shesh librin. Dhe ju erdhi libri juaj befasi. Dhe erdhi libri, unë pa pas asnjë kontakt me shtypshkron, me korrektor, me lektor, me redaktor, me botus e tjera. Dhe si... Dhe më thonë e kam dhurat nga familja. Dhe si të do kur e more librin në dorë? Mujmë me thonë që fotografia është zgjedh nga unë. Fotografia është zgjedh nga unë, koha e rinisë dhe e fillime poetike. Keni qenë gazetar në atë kohë? Gazetar profesor. Gazetar profesor. Aty po gazetar, këtu të më thonë jam në bised me Idris Zajetin. Në bised me Idris Zajetin? Po, këtu jam në bised me Idris Zajetin. Ballinën dhe korekturën dhe librin e ka punu Hekuran Rexhepi, një djalë i ri, mik i fëmijëve të mi, dhe djalë i një miku tim të ngusht, Shefqet Rexhepit, i cili gjithashtu ka qenë gazetar, krijues, dhe shoku imi i studimeve, shoku i ngusht imi, i cili për fatkes vdes kohë relativisht të re. Dhe me thonë, libri është rezultat i familjes dhe i Hekuran Rexhepit. Shumë bukur dhe kopertina. Unë mendoj që është një zgjedhje e bukur e kopertinës. Me qenë se jemi në Radio Prishtinë, Radio Kosovë, ma original do t'ishte prap Radio Prishtina ka qenë e famshme. Atëherë, për lexuesit, na do të fillojmë kështu, me këtë vjersh. Lajmet e Radio Prishtinës në orën 3. Bëhet fjalë për vitet 89-90.
kur Kosova vlonte nga problemet dhe kur në Kosovë fillun të hapen shtigjet e lirisë, të kryengritjes. Radio Prishtina me një moment vitet 88, 89, 90 para mbylljes, dhe më thonë qastet para mbylljes, prandaj edhe e mbyllën, u bë një tribun e pa parë në Kosovë, tribun e mendimit, e fjales lirë dhe i hapjes e shtigjeve. Lajmet në orën 3 kanë qenë ngjarje në Kosovë në atë kohë. Për arsye se i jepeshin lajmet ma treja, i jepeshin zhvillimet e hapshme, shumë dinamike, distancimin nga partia komuniste, distancimin nga Serbia, distancimin nga Jugoslavia, e tjera, ta ndëgjojmë. Vetëm urdhroni. Ora 3 është plot 3 orë pas orës 12. Prej orës 12 deri në orën 3 mund të lindin 3.000 foshnje. Mund të vdesin 3.000 pleqë. Mund të fliten 3.000 fjallë. Mund të zbrazen 3.000 plumba. Ora 3 është plot 3 orë pas orës 12, por ora 3 është plot 21 orë para orës 12 të natës. Lajmet e orës 3 të Radio Prishtinës vlen të dëgjohen dhe vlen të besohen. Ora 3 nuk është gjithmonë 3 orë pas orës 12. Do me thonë, edhe pse jemi vonu 3 orë nga 12-shi, prap jemi për para 12-shit natës. Po. Kështu që tasht po më tërqethet trupi, kur po lexoj këtë virsh. Kujtesë. Dhe i kam kujtimet për grupin e gazetarëve të Radio Prishtinës, të kolegëve të mi. Lek Musolli, Besir Sopa, udhëhiste emisionin në orën 3 me një zan burnor karakteristik, me një trimni, Reznici, Reznici i njohur, dhe me këtë rast edhe po i përshëndes kolegët e mi të atërsh. Faleminderit, zotri Azem. Për gjithë këtë periudhë 50 vjeçare ju keni shkruar poezi të ndryshme, njërën nga to sapo e lexuat. Çfarë motiveve tjera ka në përgjithësi ky libër? Unë jam krijos i situatave. Fakti që libri i parë është me tregime, dhe me thonë e marrë situatat. Nuk kam disiplinë, nuk kam përgatitje edhe psiqike, edhe tjera, për shembull për stazat gjata. Romanin e konsideroj si kompilim, për me ba një roman duhet me shkru shumë fjalë të panevojshme, shumë përsëritje, për mu ba 200 faqe, 300 faqe, e tjera. Unë e kapi situatën. E atë situatë mu ma jep tregimi. A do të thotë që ka ndikuar tek ju gazetaria? Pa dyshim situata. Situata. Do me thonë, unë jam shkrimtar, krijues i situatave. Prandaj kom shkruar tregime, ku mbrenda një tregimi e jap atë që atë temë, atë ngjarje që do të ishte roman, për shembull. Dhe situatat poetike. Situata poetike. Shikoni, unë marr lajmet e orës 3 në Radio Prishtinë. Situata poetike. Dhe po na ikin minutat shumë shpejt, unë do doja që ta lexoj tani vetë një poezi nga libri juaj poezi. Me kënaqësi të do dëgjoj. E kam përzgjedhur Letër babës në varr. Po. Hej, i dashni vlla, bab, po e marr këtë letër me të tregu se nga njëherë jam gjallë. Marr frym,
ha buk dhe të kujtoj ty. Pas 6 ditëve qenë ka ditë kur jam edhe njeri. U bën 2 vjet, 2 ditë, 2 net, 2 shekuj, ti që nuk je, unë që nuk jam. Pos tek e fundit, kush di ta njësoj kohën e pa kohë. Dhe s'di çka të shkruaj, në cilin alfabet, në cilin gjuhë, vetëm një gjë e di. Nuk dua me t'i rëndue edhe ma shumë vuajtjet e varrit. S'do të tregoj se deri ku ka shkuar çështja e Kosovës. Lajmin për vrasjen e Dudajevit, trimit tand, unë s'du të ta jap. A ke me kërri e ban muhabet, a je takue me nanën, Shefkije. Si ashtë ajo? Hej, i dashni vlla, bab. Po e marrë këtë letër me të shkru e s'kam çka me të shkru. Nga kjo bota ime, ironi bota ime, deri në ritakimin ton. Po e kalojmë jetën në kujtime, në kujtime. Përveç emocionit, përveç dialogot, edhe e keni thënë dhe vetë që nuk e di në çfarë gjuhe të shkruaj, të flas në çfarë alfabeti. Kjo nuk është e tëra në standard. Raporti me prindet, dhe më thonë shkon i takon asaj kohë kur ata më kanë lind, dhe asaj kohë kur kam jetuar bashkë me ta. Prandaj gjuha jo standarden thojza, për arsye se poezia nuk njeh standarde. Thonë drejtën, poezia është fat i madh, është pasuri e madhe, është varianti geg. Poezia lyp variantin geg. Se të përmbush më shumë? Të përmbush më shumë. Apo ndoshta shprehesh më mirë? Të përmbush e prezenton më mirë atë kohë për cilën ti shkruan. Nuk është rastësisht lahuta malësisë në gjuhën gege. Larg kësaj dallime, po e ka vendin e vet trajta e determinuar letrare, dhe e ka sidomos në poezi, gjithnjë ma tepër ekspozohet disa krijues janë që ekspozojnë variantin e vjetër. Variantin e vjetër të gjuhës shqipe. Mos me qujt toske, ajo është banale me qujt varianti toske, gege, tjera. Por një variant pak ma të vjetër të gjuhës shqipe. Ky standardi është mandej arritje shkencore, kulturore, unifikimi i gjuhës, që presupozon unifikimin e popullit, e kombit. Pikërisht. Po variantet letrare nuk ka kush që i kanonizon, që semaforat kush mi uve e tjerë. Nga ky aspekt, me rujt raportin tim ndaj prindit, është shkru në këtë edhe normal, edhe nga arsyeja që ai këtë gjuhë të ta kupton të ma mirë. Sigurisht. Qofse i ka shku letra atje ku është. Jeni marrë dhe me kritik letrare. Sot, po citoj, si pas autorve, shkrimtarve, po thuhet që nuk ka kritik letrare. Çka mendoni ju për këta? Për në kohën kur keni punuar, domethënë, në rilindje, në RTP, dhe në këtë kohë kur teknologjia po evoluon çdo ditë. A na duhet një kritik letrare sot? Në vitet, unë kom arrit me dalë në shesh, vitet 70, dhe me thonë 72 jam student i vitit parë këtu, dhe atëherë kam fillu edhe shkrimet dhe botimet. Dhe principi im ka qenë princip që mrena mundësive do ta realizosha vazhdimisht, se cilin libër që e kom ble dhe që e kom lexu, me shkru recension,
me marë honorar dhe me ble libra tjerë. Kjo ka qenë e coria si student. Dhe me thonë, unë një pjesë të bukur të jetës studentore e kum kalu me honorare. Për arsye se ka pas sistem, ka pas honorar. Nuk ki pagu ti këtë libër me botu të penstën, ti me pagu pare, e mu tu botu libri. Po ty të është botu honorari. Ki po, kam recensent Ibrahim Rugovën, Sërëmbashën dhe maestron e shkrimit së prozës Anton Pashkur. Një sistem, një kolegium i meritav. Sot jo që nuk ka shkrime, po nuk keti hapsirë ku t'i botosh. E përmendë sistemin e maheshëm, dihet se çfarë ka qenë. Ju jeni me përvojë, çka do të na këshillonit, si do duhet të bëj një sistem i ri që është me vlerë dhe që do të ndikonte te publiku. Thymjet janë as të thella, sa është i vështirë riparimi. I vështirë riparimi. Ja, mas pari nuk lexohet më. Nuk lexohet më krimtaria. Prandaj unë s'kom dashur me botu librin kur pse kujt më ja botu. S'lexohet. Rajnë njerëzit. Rajnë. Ma tepër shohin se sa lexojnë. Ma tepër flasin se sa lexojnë. Ma tepër flasin se sa ndëgjojnë. Nuk lexohet më pari. E dyta, s'ke hapësirë. Ti më rëmend, sigurisht është vendi i vetëm në botë në kondita civilizuese, hiqë Afrikën që s'kom njohuri shumë të mëdha gjendja në Afrikë. Ose do një vend i Malezia, Filipina, ku dreshin të di, që nuk ka shtyp. Nuk i hapsin. Dhe kjo që nuk ka shtyp, kjo i ka arsyet e veta. Për arsye se 5 gazeta nuk shiteshin 5.000 ekzemplarë në krejt Kosovën. Nga 5 gazeta që dilshin. Shtu që erdhi koronavirusi si shpëtimtare në thojza, dhe këto gazeta fizike të shuhen për arsye se ata botus, jo 5 botus ishin në fund, 5 gazeta, aty në, sikur ju vike i nati me mbyll gazetën para tjetrit, kështu që erdhë koronavirusi dhe i shpetoj edhe ata. Do me thënë gjithçka po shihet vetëm nga ana financiare. Po, jo nga ana financiare, edhe nga ana financiare, për arsye se ndryshe është kur botohej rilindën e 200.000 ekzemplar. Aja të mund të mban të vetën. Ndryshe ti nga 5 gazetat nuk shiteshin 5.000 ekzemplar në Kosovë. Shteti? Jo, shteti është i pafuqishëm. Është situata me popull. Populli nuk lexon. Nuk lexon të gazeta. Gazetën nuk e lexon. Ju po thoni që nuk lexohet sot. Jo, nuk lexohet. Ju e di që keni lexuar shumë gjatë jetës tënde. Për ata lexues sa lexojnë, që nuk e dim saktësisht sa janë, po ka dhe të tillë që dojnë leximin megjithatë. Çka do t'ju propozoje të lexoni në kohën e sotme? Unë kom lexu, po jo sa në Zmedin s'pa jo, sa miko jemi i vlefshëm e i dashun e sene, për arsye se ai e hudhi një numër që unë se kom idenë sa kom lexu, për arsye se unë nuk mbaj evidencë. S'ka rëndësi të mbahet evidenca. Autorët, ngjarjet. Për mu zbulimi i njerëzimit është libri. Libri është zbulimi i njerëzimit. Dhe libri unë e potencoj shpesh, për arsye se mos harrojmë me përmend se unë merrem me libër. Jam librar,
Jam variantin edhe shitës i librit, hala punoj, ende punoj, me knatësi. Puna më e mirë. Me knatësi, dhe ju them njerëzve, a dini çka ka provu libri me sjell njeriun prej malit në qytet. Prej malit, prej bishës malit, me bon civitas, me bon qytetar. Libri e ka pru. Vetëm libri. S'ka tjetër metodë. Tash i shoh, knatësia ma madhe e njerëzve, është mali. Po. Me dalë me shetit, me bile njeriu që nuk ka lidhje me anglishte, ai nuk i thot shetitje në mala, po i thot hiking në anglisht. Në anglisht është bon term ai. Ma modern. Edhe po ndëgjoj edhe me motora, para 2-3 ditë hupen ja 5 vet në malet e Brezovicës e Shtimlës. Hupen me motora, vrapojnë male, vrapojnë andej, sa ma larg librit. Kemi shumë pak kohë, duhet ta përmbyllim emisionin. Çka ju preferon lexuesve të lexojnë? Cilin autor në ditët e sotme? Ka shumë, autor ka shumë. Mirë, dhe shkurt, libri i radhës dhe cila gjeni do t'jetë? Jo, nuk ka. Nuk ka libër. Ne ti lexojnë qëto. Të falenderoj shumë që ishe me ne, se na iku koha shumë shpejt.